Pas prishjes me Jugoslavinë e Titos, Enver Hoxha dha order që të gjithë shtetasit Jugoslav që gjendeshin në Shqipëri, të largoheshin duke i riadhësuar në vendin e tyre, sepse si pas ti këtu mund të ngeleshin shumë agjent të UDB-s. Hyseni tepër i indinuar nga ky urdhër që prekte edhe familjen tonë, pasi si emigrant boshnjak kishim akoma shtetësinë jugoslave, me anë të dy miqve të ngushtë të tij, Myslym Pezës e Myslym Ketës, i kërkoi takim Enver Hoxhës, i cili e priti në zyrën e tij aty ku sot është Akademia e Shkencave. Gjatë debatit të ashpër në zyrën e Enverit, Hyseni tepër i acaruar vuri dorën tek pistoleta që e mbante në brez. Kështu e kujtonte Elmas Sejdini, boshnjaku i lindur në Mostar të Bosnjë-Hercegovinës dhe i ardhur në Shqipëri si emigrant që nga viti 1941, takimin e vëllait të tij me Enver Hoxhën, ku gjak nxehtësia do t'i kushtonte shtrenjtë, pasi Enveri nuk do t'ia falte atë gjest, duke e dërguar para togës së pushkatimit. Pasi kishte kaluar një jetë plot vuajtje e peripecira në kampet e internimit për shkak të vëllait që u ekzekutua pas takimit me Enver Hoxhën, Elmas Sejdini pas viteve në 90-të mundi që të kthehej në Tiranë dhe të kalonte vitet e mbetura në një kthim të vogël të Institutit për Integrimin e Ish të Përndjekurve dhe Burgosurve Politik të Shqipërisë, ku ishte strehuar fal dashamirësisë së Kurt Kolës që kryesonte atë institucion. Gjatë një bisede me të në ato vite kur shërbente pranë atij institucioni, ai na rrëfeu të gjithë historinë e familjes së tij dhe të dy vëllezërve më të mëdhenj, Hysenit dhe Hakiut, të cilët u pushkatuan në vitin 1951, të akuzuar si krerët e një grupi agjenturor të UDB-s jugoslave që kishin dashur të i bënin atentat Enver Hoxhës. Largimi nga Mostari. Lidhur me historinë e largimit nga vendlindja e tyre, Mostari për në Shqipëri, Elmazi, i fundmi i mbetur gjallë nga katër djemtë e familjes Sejdini, i cili që pas kthimit nga internimi në vitin 1991, së bashku me 7 pjestar të familjes së tij, jetoi për shumë vite në një dhomë të vetme, në një nga zyrat e shoqatës së të përndjekurve politik, tregonte. Babai, Qamili, fillimisht punonte si pasticer në një lokal të Mostarit, ku banonte familja jonë. Pasi lokali që punonte babai u mbyll nga serbët, ai u detyrua që të punonte për shumë vite në minierat që ndodheshin në periferi të Mostarit. Kjo gjë vazhdoi deri nga prilli i vitit 1941, kur familja jon, ashtu si mira familje të tjera myslimane boshnjake, u detyruan të shpërngulen nga trojet e tyre. Si rezultat i fillimit të luftës civile ndërmjet çetnikëve serb dhe ustashëve kroat, prej së cilës bara dhe fatkeqësit binin mbi ne boshnjakët. Italianët, të cilët aso kohë kishin pushtuar një pjesë të Ballkanit, u kujdesën për boshnjakët, duke i ndihmuar ata që të emigronin për në Çekoslovaki, Bullgari e Shqipëri. Në këtë kuadër edhe familja jonë që përbëhej prej dy prindërve dhe 6 fëmijëve, më datën 8 prill 1941 u gjendë dhe hipur në një vapor të madh ushtarak italian, të cilën e pritën gjatë në portin e qytetit, pasi ai mezi u ankorua nga minat e shumta që kishin vënë gjermanët në det. Teksa vapori italian po afrohej në afërsi të ujrave shqiptare, nisur dhe nga ngarkesa e madhe që ai kishte në bord ku ishin me mira emigrant boshnjak, u vendos që disa familje të zbarkonin në portin e Durrësit. Babai Qamili kërkoi që edhe familja jon të zbriste në Durrës, pasi ai kishte dëgjuar se prej shumë vitesh dhjetra familje myslimane boshnjake që kishin emigruar aty ishin stabilizuar më së miri duke u integruar në jetën shqiptare. Në portin e Durrësit zbritën 10 familje boshnjake dhe vapori me emigrantët e tjerë vazhdoi rrugën për nuk e di se ku. Ne, familjet boshnjake nën kujdesin e bashkisë së qytetit, na shpërndan nëpër hotelet të ndryshme të Durrësit dhe familjes son i takoi të banonte për 10 ditë në hotelin Molla. Të gjitha shpenzimet e fjetjes, ngrënies dhe udhëtimit na pagueshin nga qeveria shqiptare nga asaj kohe, kujtonte Elmas Sejdini për peripecitë e largimit të familjes së tij, ku ata të detyruar nga lufta civile ndërmjet çetnikëve serb dhe ustashëve kroat, u detyruan të braktisin trojet e tyre dhe si emigrant të vendoseshin në Shqipëri. Stabilizimi i familjes Sejdini në Tiranë. Pas 10 ditësh qëndrimi në qytetin e Durrësit, të 10 familjet tona boshnjake i sollën në Tiranë, duke na shpërndar nëpër shtëpi të ndryshme. Familja jon u vendos tek shtëpia e një tiranasi të vjetër, të quajtur Mehmet Daja, që banonte aty afër Selvis.
mbasi u vendosëm aty, po nën kujdesin e qeverisë shqiptare e cila kishte marrë përsipër stabilizimin e emigrantëve boshnjak, babai filloi punë si minator në minirat e qymyrit të Karabës, të cilat aso kohë ishin pronë Ekol Kuçalit. Gjatë asaj periudhe familja jon u lidh tërsisht me lëvizjen antifashiste dhe vëllai i madh, Hyseni, pasi ishte guerillas ilegal me Muslim Ketën, doli partizan në qetën e Dajtit që komandoi nga Hamit Keçi, duke marrë pjesë në të gjitha luftimet që zhvilloi ajo. Pas mbarimit të luftës, duke parë qëndrimin që kishte mbajtur familja jon, nisur dhe nga nën shtetësia jugoslave, qeveria shqiptare na trajtoi si të barabartë me shtetasit e saj, e ndoshta shumë më mirë se ata. Babai vazhdoi të punonte si minator në minirat e Krabës, kurse vëllai, Hyseni, ndonse kishte qenë guerillas dhe partizan i njohur, u caktua të punonte si mekanik në uzinën qendrore, uzina Enver, dhe kishte të drejtën e mbajtjes së armës, si shumë ish partizan të tjerë në atë kohë. Po kështu, unë vazhdova shkollën, pasi atë e kisha lënë për gjysmë në Mostar dhe ne si familje pothuaj nuk flisnim fare shqip. Kujtonte Elmazi mbërritjen e familjes së tij në Tiranë dhe kujdesin e qeverisë shqiptare të periudhës së luftës për stabilizimin e saj, e gjithashtu asaj komuniste të Enver Hoxhës, e cila i trajtoi me përparësi si shtetas jugoslav që ishin. Incidenti me Enver Hoxhën. Nga ana e qeverisë komuniste shqiptare, trajtimi me përparësi i familjes emigrante boshnjake Sejdini vazhdoi deri aty nga viti 1948, kur Enver Hoxha shpalli prishjen me Jugosllavinë e Titos. Pas kësaj për familjen Sejdini filluan peripecit të shumta, me arrestime, burgime, pushkatime dhe internime, që do të vazhdonin gjatë gjithë periudhës së regjimit komunist. Pas prishjes me Jugoslavët, kryeministri shqiptar, general kolonel Enver Hoxha, dha urdhër që të gjithë shtetasit jugoslav që gjendeshin në Shqipëri, të riadhësoheshin në vendin e tyre. Lidhur me këtë, në një mbledhje të byros politike ai u shpreh: "Duhet ta zbatojmë me përpikmëri këtë gjë, sepse do të na mbesin në Shqipëri shumë prej tyre që mund të jenë agjent të UDB-s." Po që ndodhi me familjen boshnjake Sejdini, që kishte shtetësin jugoslave? Lidhur me këtë, Elmas Sejdini kujtonte: "Urdhri i Enver Hoxhës për riadhësimin e gjithë nën shtetasve jugoslav që gjendeshin në Shqipëri, e indignoi shumë vëllain tim Hysenin dhe sidomos thënia se shumë prej nesh mund të ishin agjent të UDB-s." Hyseni, si ish partizan dhe guerillas i njohur, i kërkoi dy miqve të ngushtë të tij, Muslim Ketës dhe Muslim Pezës, që të i rregullonin një takim me Enver Hoxhën. Enveri e priti Hysenin në takim tek zyra e tij, aty ku sot është Akademia e Shkencave. Hyseni zhvilloi një debat të ashpër me Enver Hoxhën dhe ndërmjet të tjerash i tha: "Unë kam dalë partizan e kam luftuar për Shqipërinë e për ty, dhe jo për Titon. Si do të na dërgosh ti në Jugosllavi? Si mund të thuash ti atë fjalë se do të i përzësh boshnjakët nga Shqipëria, sepse janë agjent të UDB-s?" Pas këtyre fjalëve që Hyseni i tha me ton të lartë dhe tepër i acaruar, në gjakënzetësi e sipër ai në mënyrë instinktive vuri dorën në pistoletën që mbante në brez. Menjëherë pas kësaj ndërhyri koci zodze me dy oficerë të sigurimit të cilët ndodheshin në paradhomën e kryeministrit dhe i vun prangat Hysenit, duke arrestuar brenda në zyrën e Enverit. Kujton të Elmazi incidentin e vëllajt të ti Hysenit në zyrën e Enver Hoxhës, gjë e cila do të i kushton të jetën ati dhe vëllajt tjetër Hakil. Peripecit e familjes boshnjake në minirat e Karabës, Kamit, Kurbneshit etje. Pas dhënjes së dënimit me vdekje, Hyseni me gjithë Hakil bën apelim për falje jetën në kuvendin popullor, i cili nuk ju aprovoj, duke lënë në fuqi vendimin për pushkatimin e tyre. Lidhur me këtë Elmazi kujtonte, nga dita e dhënjes së dënimit me vdekje, Hyseni me Hakiun u lan për 3 vite në burgun e Tiranës në pritje të ekzekutimit, ku ne shkonim dhe i takonim sipas mundësive që na krijoheshin. Duke pasur parasysh marrëdhënie tepër të acaruara ndërmjet Shqipërisë dhe Jugosllavisë, qeveria shqiptare e kishte të vështirë pushkatimin e tyre, pasi ne akoma mbanim në shtetësin Jugoslave dhe kjo gjë do të silë të përshtjelime të reja ndërmjet dy vendeve. Po ashtu dhe heqja e në shtetësis Jugoslave nuk mund të bëj pa kërkesën tonë. Si rezultat i kësaj, më 23 prill të vitit 1951, familjes son i dhanë në shtetësin shqiptare, pa na pyetur fare ne.
Pas 4 ditësh, Hysenin dhe Hakiun I pushkatuan në breg të lumit dhe pas 10 ditësh neve na e treguan vetëm vendin e ekzekutimit, pasi kufomat e tyre nuk lejoi që të I merrnim. Pas pushkatimit të dy vëllezërve, familjen tonë e internuan në Memaliaj, ku ne punuam në minier deri në vitin 1954 kur na hoqën që andej dhe na dërguan në minierën e kamit në Tropoj, ku qëndruam deri në vitin 1958. Pas kësaj na dërguan në minierën e Kurbneshit ku qëndruam deri në vitin 1964, kur na hoqën që andej dhe na dërguan në Kërav. Në minierët e Kërabës punuam deri në vitin 1991, kur filluan ndryshimet politike në Shqipëri, kujton të Elmazi për ipecit e familjes së tij në për minierët e ndryshme të vendit, ku ju vdiqen dhe dy prindërit, Qamili me Aishën, të cilve akoma nuk ju dihet varri, pasi si të internuar që ishin, ata I varros të shteti. Takimi me presidentin Izetbegovic në 92. Me fillimin të proceseve demokratike në vitin 1992, pasi mori një letër nga Muharrem Zeinullahu, konsuli boshnjak në Tiranë, Elmas Sejdini shkoi në Bosnjë dhe me ndihmën e të afërmve të tij. U takua me presidentin Alija Izetbegovic, të cilit I kërkoi shtetësinë boshnjake dhe riadhësimin e familjes së tij në Mostar. Presidenti Izetbegovic më tha të bëja dokumentet, kujton të Elmazi, I cili që nga ajo ditë, kur I patëm marrë këtë intervistë, rrinte gjithnjë në pritje të asaj kërkese. Duke shtyrë ditët në një gjendje teje të miruar së bashku me 7 pjestarët e tjerë të familjes, aty në një zyrë të katit të dytë të shoqatës së përndjekurve politikë, duke mos haruar për asnjë çast që të falenderonte Osman Kazazin dhe Kurt Kolën, që nuk e kanë ngacmuar për ta nxjerrë nga andej në rrugë të madhe. Gjetë të cilën, Elmas Sejdini nuk ja arriti kur, pasi ndëroi jetë disa kohë më pas duke e zhytur me tej në mirim familjen e tij.